si vin disa gjëra në jetë. Domethënë dikush ka ëndër bëhet aktor, dikush ka ëndër bëhet politikan, dikush ka ëndër të ketë një shofer personal që mund të jetë kryeministër. Ëndra ime u plotësuan në fund. Do thënë ju me kë jam sot. Me të vetmin që ka bërë thyrje rekord shikueshmërie ditë dhe fundit në aspektin viral të gjithë rrjeteve sociale, media gjithandej, si një shpërthimi me njëherë shumë bum. Lëvizim bashkë. Përshëndetje të dashur tifozë ndjekës të Ermanit. Ditë me shi sot. Ditë me shi dhe ditë për spak. Ditë për spak. Si ndihesh kur shkon në spak? Kur je në spak? Ditë me shi, ditë me bereqet, do të thënë ditë për spak. Cilët i urojmë shumë bereqet, se bereqeti i spakut është bereqeti i njerëzve. S'të spaku fare. Spakun e mbështes me shpirt dhe me vepra. Se jam i vetmi aktor politik që e ka provuar me ligjin që kemi çuar në kuvendin e Shqipërisë. Për të dhënë shtetit totale spakut, për të dhënë financa, për të dhënë burime njerëzore, për të ndryshimet në ligjet shqiptare që t'ja lehtësojnë bashkëpunimin me kolegët në vendet huaja, prokuroritë e Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, sikundër edhe ligji për vettingun e politikanëve, apo heqja e imunitetit parlamentarëve, janë të treja propozime që mbajnë firmën time dhe besoj flasim më mirë se sa fjalët. Më pëlqen paktën kur ka një lloj entuziazmi pozitiv në raport me mbështetjen, edhe pse në pamje të parë duket me fjalët, por ju e kemi treguar her pas here edhe me qendrimet tuaja me karat e forta. Tani unë do e nis padyshim me këtë që ka qenë në fokus të ditëve të fundit. Me rëndësi shumë. O Rame, si ide personale, lindi këtë papritur, apo mos ndoshta? Ka një bashkëpunim ndërmjet jush, kështu të fshet. Ka bërë një video të tillë, uroj mos ta kesh parë atë, se do të thosh zbrit në makinë. Nuk zbrest gazetar nga makina. Se ju keni detyrë të pyesni, ne kemi detyrë të përgjigjemi. Kështu është. Lindi, por për herë të përsëritur, Rama pyeste në ato çabonca emisione, podcaste vetat në hipodrom. Pyeste o lul ku je lul. Unë pse kisha dëgjuar, më thonë, edhe një kolegu yt masolli në vëmendje. Më tha, këtë ka bërë të dielën. Masolli të hënën në vëmendje. Unë isha nisë për i takim tek njësia 1, dega 1 themi ne, për prezantimin e kandidatëve, prezantimin e Olera Papurit. Dhe ky më çon këtë. Thash, me që pas ka nisë, për i kthe dhe unë i përgjigje. Dhe mori, thash, o Rame, ja ku jam. Po ti ku je, më kanë thonë që e fut në hipodrom, i bë rreshtore dhe tjere keni gjithë. Dhe kështu filloi pastaj. Ka shumë nga ata që cilët e konsiderojnë si diçka jo të mirë për aspektin tuaj. Pra, okay, Rama thotë po shfrytëzon situatë, po ju për çfarë po shfrytëzoni? Për gjën më të rëndësishme që duhet dinë shqiptarët sot. 12 vjet Edi Rama ka pas mundësinë për të bërë diçka për këtë vend. Dhe vetmja gjë që shqiptarët mbajnë mend është 77313. Që është bërë simbolik për kabinetin e Ramës, që është ose në burg, ose në spak, ose në rati. Tani më lejo të komplimentoj për këtë 77313 se është gjetje pa parë, edhe jo se jam këtu, por realisht është gjetje. Është e vërteta. E shfrytëzove situatën që ndodhi me 313. Është e vërteta, s'ka si sforcim. Dhe kur e vërteta takohet me humorin, sigurisht që njerëzit e pëlqejnë. Por fakti është që shokët e tij, që nuk them përgjigje ku i ka shokët, janë burg për korrupsion, janë narrati nga spaku, se kërkohen për korrupsion. Dhe ky nuk them përgjigje. A janë këta shok që i kanë hëngrë mas shpinë e gjithë, dhe ky që ka kaq i pa aftë, siç e thash një natë, në një ndër videot e dashurisë. Jo, s'ka dashuri, ka të vërteta këtu. Në një ndër videot. Tjetër se ne unë ja them me të qeshme, po me të ngjeshme. Dhe i thash, tashi, me gjithë ta shok në burg për korrupsion. O ti je i paft, pra je më buf se bufi, ose ti je pjesë e kësaj. Duke qenë kryeministër, ke përgjegjësi absolute për këtë. Politike dhe penale. Ky është një diskutim që ai nuk do ta bëj.
jo rëshqet gjatë gjithë Po kohës. nëse për shembull të fton në podcast, do të shkosh? Ne jemi fushat dhe fushat ka debat. Kështu që unë nuk do të iki asnjë mundësie për të debatuar me Edi Ramën. Sigurisht Edi Rama ka fiks 11 vjet që i ikën çdo mundësie për të debatuar. Do përpiqem mos ta bëj shumë politike këtë, se do përpiqem domun pastaj të të bëj atë oponencën edhe s'dua që kjo të shkoj debat të fortë. Ta mbajmë pak me batut se na ke kënaq këto kohë. Po sigurisht edhe me 11 maj do flasim, po kemi mos ta bëjmë shumë akuza, se do më thon pastaj do më zbresin ata në makina. Se unë për disa vitesh mulej te majorancë si gazetar. S'jam mësuar normal, jam mësuar me përgëdhelja, jam mësuar me kritika. Ndërkohë në timon si se duket mirë deri tani. Mashallah. Mos flasim për ato. Mashallah. Ta temë ne marr këtu apo jashtë? Ja, këtu e kam marrë. Me lekë apo? E kam marrë fare i ri, e kam marrë 18 vjeç para se të nisesha për studim në Holand. Për studimin në Holand dhe ka qenë një kohë me thënë drejtën, ndoshta edhe atëherë më ishte me lekë, po tamam të gjitha në autoshkollën e gjitha. Dhe kam pas mundësi të jap si në Shqipëri me të gjitha problemet edhe në perëndim. Kështu që ndihem shumë komod me timonin. Timon për vërtet, Erbajt. Po për vërtet. Jo, ai timoni lodhë që ma Rama në dorë. Do bësh e pjesë e timonit të Ramos në zgjedhjet e 11 majit, edhe punën kuptoj koalicionin, kuptimin. Koalicion, ajo koha e firmosës së koalicioneve ka të mos kaloj, po. Çfarë do ndodhte nëse Rama do kishte nevojë për të qenë bashkë në 11 maj? Ose në 12 më saktë. Rama i ka sjellë shokët e vet. Edhe tash që i ka mburgë pjesë të madhe, ta tjerët që bën sikur i shan si ndahet zemra për ty. Koalicioni i Ramës është tregu kur votuan bashkë amnistin për liruar të korruptuarit e Spakut. Koalicioni i Ramës është tregu kur mbështesin njëritetit për mbyll listat, gjykata kushtetuese i hapi, ta i mbyllën. Koalicioni i Ramës është me ata të cilët njësoj si Rama kanë të njëjtin hall. Spakun. Jo Spakun tatë, po Spakun e madh. Po edhe këtu nëse vini e sigurt që do zbërtheheni me dokumenta. Unë dua që padyshim ta kemi këtë kohën e shfrytzuar në të mirë edhe të dhënë vetëm mesazhe për qytetarët, për te batutave ata më së miri. Domethënë, humori më i madh deri aty ku ka dhe dhimbje më të madhe ndonjëherë se s'ke se si operon ndryshe. Po sa pretendon për shumë për fituar për zgjedhjen e 11 majit? Si është rezultati real që ke në mendje dhe si objektiv? Kjo është një fushat ndryshe nga çdo gjë tjetër që kam pasur, sepse për herë të parë jam i çliruar nga komplekse të situatave të mëparshme dhe kam një dhe vetëm një synim. Duke e ndje dhimbjen, po edhe shpresat e shqiptarëve, t'ju ofroj më të mirën e mundshme dhe t'i le ata të vendosin. Dhe kjo është arsyeja pse kemi dalë në këto zgjedhje me lista të hapura. Koalicioni Euroatlantik është i vetmi koalicion që ka një listë plot, të vërtet, dinjitoze, njerëzish, të komunitetit, që vinë nga komuniteti, që janë njësoj si ata të cilëve ju përkënë votën, dhe që me listë hapur do të arrit marrin ato vota që qytetarët do ju besojnë, pra nuk janë të paracaktuar. Kështu që në këtë kuptim, detyra jonë është t'ju japim shqiptarëve programin që e kemi shpallë me 1 qershor të vitit të kaluar, edhe më vjen me qesh me disa gazetarë që thonë fol me alternativa, fol me program. Kur unë publikoja programin, këta censuroheshin ose vetë censuroheshin. Apo për ligjet, për vetimin e politikanëve, për heqjen e imunitetit, për ligjin për Spakun, etj. Këta censuronin mua apo vetë censuronin mediat e tyre. E tani më thonë ku e ke programin. Programi është shpallë me 1 qershor. Ka dhe media që më kanë premtuar për 6 muaj që do të debatojnë programin dhe nuk e kanë bërë. Nuk e kam mbajtur fjalën. E shikon problem edhe këtë pjesën e të transmetimit kështu të mediumeve. Jo, s'ka si problem. Unë do e vazhdoj në mënyrën time dhe gjithë ne jemi të vendosur ta vazhdojmë në mënyrën tonë këtë gjë. Sepse detyra jonë për të thyer pyetja jote është të japim shqiptarëve një alternativë. Me datë 11 maj, po mos ishim ne, do ishte zgjedhje pas zgjedhje, o Rama o Berisha. Nga shiu në breshër, nga breshri në shi. Kurse me koalicionin Euroatlantik numrin 4, ka program, ka ekip, ka alternativ, ka një grup njerëzish, një lidhje qytetare që ndjen dhimbjen e familjeve shqiptare, i ndjen hallet e prindërve shqiptar, i ndjen brengat
e gjysheve dhe gjysheve tona i kupton, sepse përpiqet i kuptojë shpresat, ëndrat, por dhe shqetësimet e rinisë shqiptare, se këta as përpiqen t'i kuptojnë shqetësimet e rinisë shqiptare dhe ju jep përgjigje me një program të cilin, dua ta them, CDU-ja gjermane, unë e shpall në vitin e kaluar, ekspert CDU-s gjermane thanë, është programi më i mirë në 35 vite në Ballkan dhe programi i parë vërtet i djathtë i Shqipërisë që i vendos në qendër familjen, shtresën e mesme, sipërmarrjen, rinin shqiptare, pra ato vlera që ndërtojnë një shoqëri të shëndetshme dhe një të ardhmë të sigurt. Uroj që të bëhet më e mira padyshim edhe sepse koha mësoj se ka kaluar Shqipërisë të ketë një ekip fantastik për ta menaxhuar, jo i ka ardhur, por të ketë gjitha mirat dhe të pa kaluar pas në atmosfera të tjera e korrupsioni, jo vodi, standardi i pushtetit të tjera me radhë. Uroj që këtë herë të paktën të jenë konkrete shifrat ato çka qytetarët i ofrojnë dhe që mos merrni pretendime, qofshin të vërteta apo të gabuara. Faleminderit Dermo Live për mbështetjen dhe suportin në këtë program. Tani, derisa do të zgjasin ky bashkëpunimi, po e quaj kështu me Ramën. Zero bashkëpunim me Ramën. Jo, flas në raport me vitin kemi qartë. Ramën duhet ta shoh një orë më parë tik nga kryeministri. Dhe duhet të them që këto zgjedhje për çdo shqiptar, por në veçanti për socialistët, zgjedhja është bardh e zi. O je me Ramën, o je me Shqipërinë. O je me Ramën, o je me familjen tate. O je me Ramën, o je me fëmijët e tu. Nëse je me Ramën, je kundër Shqipërisë, je kundër familjes tate, je kundër fëmijëve tu. Dhe do të marrësh përgjegjësi pas 12 vitesh i mashtruar, i tradhtuar, i braktisur, i varfruar, i shpunsuar, i emigruar, i diskriminuar, i tatuar, i mbi tatuar, i shpronsuar, pa paguar, duhet marrësh përgjegjësi me votë me datë 11 maj për të larguar Edi Ramën. A mund ta marrë kryeministrin në kamerë që të replikosh se nuk ta dalë të ndryshe? A të del ai se? Pa fash, ka vite që më shmang. Dhe me drejt. Apo jo? Rame? Shmang si i madh. Ka ardhur momenti që nëse po them kështu të gjitha forcat politike nuk arrin dot të gjejnë të marrin më saktë një rezultat konkret për të qenë në formë qeverisëse, të kesh një bashkëpunim, një diskutim me forcat e reja dhe pse nuk shkove me ta. Nëse keni patur një diskutim konkret. Unë kam qenë për bashkëpunim me të gjithë ata që 1. Mbështesin pa kushte SPAK-un. 2. Janë pa kushte kundër korrupsionit, pra nuk bashkojnë votat për të liruar të korruptuarit. Dhe 3, i qëndrojnë aksit ton euroatlantik që do të thotë bashkëpunim i ngushtë dhe i pandërprer me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe. Për pyetjen e parë, do të them që synimi ynë të zgjedhje është i programi ynë i koalicionit euroatlantik numri 4, kolona që mbështet SPAK-un, edhe të vërtetë SPAK-un e madh, pra drejtësinë, fundin e pandërshkueshmërisë. Synimi ynë është i programi euroatlantik pas këtyre zgjedhjeve dhe me konstituimin e parlamentit dhe qeverisë së re të vihet në zbatim. Alternativa jonë, programi ynë, njerëzit tanë marrin përgjegjësi për të qeverisur Shqipërinë. Në raport me bashkëpunimin me të tjerë, kushtet që kisha para se të regjistroheshim në zgjedhje do të jenë të pandryshueshme edhe kushtet pas 11 maj. Zero bashkëpunim me Edi Ramën, zero bashkëpunim me çdo të korruptuar, zero bashkëpunim me çdo që sulmon dhe nuk mbështet strukturën e posaçme antikorrupsion. Çfarë do nëse në 12 maj ju nuk vini në kuptimin nuk fitoni mandat? Se në pushtet ndoshta është e vështirë. Pse është e vështirë? Ti mendon që shqiptarët janë dele? Ja, absolutisht ose mendoj këtë. As unë se mendoj. Unë mendoj pas 12 vjetësh dhe me kaq sa kam takuar e biseduar në këto kohë veçanti tani që ka nisur de facto fushata, shumica dormuese shqiptarëve nuk duan në asnjë mënyrë një ditë më shumë me Edi Ramën kryeminist dhe sigurisht nuk shohin shpresë të riciklimi. Dhe ata që riciklojnë diçka që prej kohësh është braktisur. Kështu që unë mendoj që me alternativën e dur, koalicioni euroatlantik i ka të gjitha mundësitë, ofron programin, vizionin, vendosmërinë dhe njerëzit që për 3 vite kanë ndërmarrë rishqe të mëdha personale për diçka më të madhe se vetë tyre, që shqiptarët votojnë për ndryshim të vërtetë. Kështu që jo vetëm që jam optimist, po jam i bindur që plani i trekëndshit Bermudës
që këto zgjedhjet ishin prap një lojë jo me një portë, por pa porta mes treshës vjetër. I shpër tashmë me koalicionin Euroatlantik të zgjedhje, do t'i japi shans shqiptarëve të votojnë atë që ata besojnë se do të sjellë ndryshim të vërtetë dhe jo riciklim. Dhe sigurisht thirrja ime është votojnë koalicionin Euroatlantik, votojnë kandidatët tanë, votojnë numri 4. Tani, ardhi momenti që të gjithë shqiptarët do presin që të bëjmë videon e famshme. Por unë duaj që i bësh një kërkesë Ramës, brenda mundësive. Çfarë kërkesë? Duhet qenë se i kanë rënë edhe flokët, ti do shkosh mbledh flokët. Po jam konflikt interesi unë me ata. Për flokët? Po me flokët e mi merret më shumë se me çdo gjë tjetër. Ka vënë dhe ministrat, e kupton? Gjithë ministrat që ju kanë flokët merren me flokët e mi. Ulësiu me shokë, apo jo? E ke pa atë video ku i the përgjigje Elsi Berberin? Si thot? I thot, ulësi, po s'u ngopë të burr, edhe këtë zanatin tim do më mamor. Mirë, tani do bëjmë një video të bukur. Miq, ku jemi këtu të gjithë sepse Zoti Basha ka momente kur dërgon Zoti Rama videot. Unë shpresoj rastin ta bëjmë këtë herë këtë video, të dërgojmë një video bashkë. Do ta nisëm video, me që jeni timon. Po thirrjen apo, mos harro asnjëherë thirrjen, siç ja bën gjithmonë. Po. Pa diskutim, po për çfarë çështje? Për çfarë thuash? A për çfarë dua? Thashë se kishte me shaka punë në flokë. Po ja mund t'ja bëjmë edhe për flokët se qëndron. Okej. Gati. O Rame! Spak jam Rame! Jo në te që ke frikë ti Rame! Jam spak Bermalin! Ke qenë spak Bermalin me Rame! Hajde Rame, hajde! Po i stash Bermalin para se të shkosh ke i vërteti! Më ram! Allakati spaku! 77! 313 Rame! Ndërkohë çfarë dhurata të bëjmë Ramës? Klinika Advance për çfarë kemi për mbjedhjen e flokëve. Shimeve. Hajde! Rikthimi në SPAK të herë ishte ndryshe padyshim për ta nisur me politikanë sepse SPAK-u është ai që ka qenë qendër vëmendjes së kohë dhe nuk mund ta shmangim dot, por gjetja në këtë moment edhe ardhja po në këtë lloj forme e Zotit Basha ishte fantastike për cilin te falenderoj shumë tani dhe është vërtet kënaqësi të bëj rrugën bashkë deri në Elbasan. Nuk e di a punoni ndonjëherë për taksi të vidheu me ju në rast tjetër. Kur të dush. Faleminderit shumë edhe suksese në zgjedhjen e majt. Faleminderit shumë, mos harro të votosh koalicionin Euroatlantik. Numri 4. U vulos fitoria. Faleminderit gjithë miqtë që na ndoqën në këtë çast, faleminderit Dermo Life edhe për sponsorizimin, faleminderit gjithë ata që bën pjesë e jona në këtë projekt. Shihemi në personazhin e radhës.